Zyra vendore arsimore, në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Aleksandër Mojsiu në Durrës, Aleancën Franceze, Qendrën Kulturore të Fëmijëve, zhvilluan ceremoninë ndarjes të çmimeve të ngjarjes kulturore pranverë europiane me pjesëmarrjen e shkollave të mesme dhe nëntëvjeçare. Drejtoresha e zyrës vendore arsimore në Durrës, Amarilda Thërimja, mikpriti në këtë ceremoni përfaqësues të ambasadës franceze në vendin tonë, prefektin e qarkut të Durrësit, përfaqësues të institucioneve të kulturës e të tjerë. Mësues, prindër dhe fëmijë ndoqën performancat e nxënësve në gjuhën franceze në këngë, balet dhe interpretim. Përfaqësues të ambasadës ndan trofet e këtij edicioni dhe falenderuan fëmijët për talentin dhe kreativitetin dhe gjithë mësuesit për punën. Shumë e gëzuar dhe shumë krenare që dëgjova gjithë këtë këngë në frëngjisht. Frëngjishtja është një gjuhë që mund të çojë larg, që mund t'ju ofrojë shumë mundësi sociale, personale, profesionale. Atëherë vazhdoni ta mësoni edhe përfitoni nga përmes kërcimit këngës këngëve tuaja. Alors le prix de la nouveauté est remis à l'école Turgut Özal. Voilà. Et remis à l'école Mihai Economy. Çmimi i tretë në edicionin e parë të Festivalit Pranvera Europiane 2024 i shkon nxënëses Grace Gajda të shkollës Marie Kaçubine. Në tjetër çmimi i tretë shkon për nxënësen Nayeli Shyti e shkollës Kushtrimi i Lirisë. Clarissa Kasrat e shkollës Gjergj Katrioti. Çmimi përsëri një çmimi dytë, si interpretuese e këngës franceze, shkon për nxënës Yuna Ruth i shkollës Kushtrimi i Lirisë. Çmimi i parë, si interpretuese e këngës franceze, shkon për nxënës Ketlin Gjata. Ngjarja pranvera europiane u zhvillua në Durrës me pjesëmarrjen e rreth 40 institucioneve të arsimit bazë, si ai mesëm dhe nëntëvjeçar. Ky konkurs kishte për qëllim ridimensionimin e ndërgjegjes kombëtare brenda një konteksti të vërtet vlerave europiane, aktivizimin e të rinjve në aktivitete kulturore të mirëfillta në kuadër të projekteve ekstrakurrikulare, shkëmbimin e kulturave dhe eksperiencave rinore në funksion të gjallërimit të jetës kulturore. Ky konkurs përfshiu performanca në gjinitë e këngës, kërcimit, interpretimit, krimtarisë vetjake që nga artet pamore, vizatim, piktur, video, montazh e të tjerë.